Thank you and Faleminderit. I want to share with you that Dëshiroj in të ndaj our me ju first common law faktin që written in Middle Age, kanunin tonë there is që është a shkruar very fundamental chapter kohë më about parë, hospitality. ka një kapitull që ka të bëjë And me it mikpritjen. starts with a quote ai that fillon goes, me një citim "The house of the që Albanian thotë belong to që God shtëpia and the e guest." shqiptarit i përket Zotit And dhe mikut. that quote is really Dhe very kjo fjali profound, është vërtet shumë e and thellë. It's the origin of the Është fact edhe that we origjinë ended e the Second faktit World War që ne as the only country that had more Jews arritëm after në than fund të before, luftës së dytë botërore because si vendi they were që guests in në this atë country moment and, kishte më shumë they were hebrenj se që kishte protected, pasur në fillim të tij, sepse ata erdhën with, si miq, të cilët u Albanian lives. mbrojtën, të cilët shqiptarët i among many mbrojtën me jetën e commandments, tyre. Feeding Por, well the guest ndër is absolutely të gjitha crucial. këto gjëra që ne bëjmë për So, miqt, please follow gjë me shumë të now, rëndësishme and, kemi if që you have been told t'u by japim EU atyre that there is no ushqim free shumë të lunch, mirë. you Kështu që will change për këtë your arsye, conviction. pavarësisht There is se thuhet që and there will dreka always asnjëherë nuk be është for you falas, anytime sot you come to do ta Albania in shikoni që whatever është e capacity. kundërta, sepse sa herë që të vjeni And në in one Shqipëri, hour, you në have- çfarë do we have lloj to go back and cilësie, to make do të Europe jeni work. gjithmonë të Thank you. mirëpritur dhe pas një ore do të rikthehemi që Evropa të vazhdojë punën e.